e gjeta këtu citatin original të Gabriel Escobar, edhe ai thot në një pjesë, kjo është një iniciativë e mrekullueshme që vjen në një moment shumë të rëndësishëm për zhvillimin e Ballkanit perëndimor. Pastaj në nivel tjetër thot, Ballkani, iniciativa e Ballkanit të hapur është një nga iniciativat. Një nga për bashkëpunim rajonal. Tani, para se të fliste Escobari kështu, të gjithë thoshin se është e qartë, është iniciativë ruse. Tani kur ka folur kështu Escobar, tani zbutur qendrimin e Kosovës. A është mbështetja amerikane për të hequr influencën ruse në këtë nisëm? Të lutem mos të ndërhyj askush derisa ta përfundoj. Ja, okay, përfundoj. Ekstremisht problematike. Tani unë ideja është kështu, amerikanët janë treguar të hapur në raport me këtë iniciativë dhe e kanë trajtuar si çdo iniciativë tjetër. Në fund të fundit a është shumë e mirë, a nuk është shumë e mirë, e tregon koha. Mirë po, këto emërtimet pejorative të tipit Rusia, Serbia, këto për mua këto janë spekulative sepse nuk kanë bazë në asnjë deklarim të ndonjë, çfarë thonë zyrtari perëndimor. Madje as Scholz, i cili po tenton të ringjallë procesin e Berlinit, nuk ka qenë negativ në raport me Ballkanin e Hapur. Ai ka thënë që është interesuar për procesin e Berlinit, po negativ në raport me Ballkanin e Hapur nuk ka qenë. Po kjo është temë tjetër. Unë dua të kthehem tek mbledhja e sotme. Po. Dhe të përmend një gjë. Kryesori që ka qenë sot të vihet re mirë, po që të tresh nuk bëri bujë të madhe, ishte se Shqipëria i ka propozuar Kosovës për të hequr tarifat doganore. Për të hequr tarifat. Po, pikërisht, për ato doja të pyesja në fakt, çfarë pengon Kosovën që të marrë më shumë kohë për ta bërë dhe ajo këtë gjë? Po. Dhe ishte një sfidë kjo e Ramës për Albin Kurtin, gjithsesi. Kjo është shumë e komplikuar për kaq. Kjo është sfidë, kjo është ofertë mrekullueshme. Kjo është. Po, është ofertë për ta ndihmuar Kosovën apo për të mos e përsekutuar në kuadrin e Ballkanit të hapur? Po ja tani, është shumë e thjeshtë. Është e paparamendueshme që Kosova fillimisht nuk e pranon një ofertë të tillë. Pse nuk e pranon? Është e çuditshme. Për arsye se tash e them pse nuk e pranon, por tregoj një herë pse duhet ta pranoj patjetër. Mallat e Shqipërisë aktualisht nuk janë konkurrente me mallat e Serbisë, sepse mallat e Serbisë janë më të lira. Në momentin që ne nuk do të kishim tarifë doganore dhe mallat e kompanive shqiptare do të futeshin në Kosovë, harroje arsyen patriotike një herë. Në momentin që kompanitë shqiptare do të futeshin pa tarifë doganore në Kosovë, automatikisht do të bëheshin konkurruese edhe ne do të çliroheshim nga varësia që e kemi ekonomike me Serbinë. Ne, e dyta, është në pyetje edhe kjo, po them, arsyeja patriotike. Ne, si me thonë, historikisht kemi dashur që të heqim kufit në gjithçka. Dhe tani vjen një moment i caktuar, një kryeministër që ka proklamuar bashkimin kombëtar, thotë ai dini si, jo, nuk dua ta heq tarifën doganore. Arsyeja është gati banale. Qeveria e Kosovës aktualisht suksesin më të madh me të cilin edhe mburret vazhdimisht e ka mbledhjen e taksave nga doganat. Edhe në këtë mënyrë e ka rrit buxhetin.